Tu tieni tu vremeni respectiv de chart. De fapt este că ligi mențiile ăștia ndărtuar, reforma administrative, de ce reforma ne persi ăștia de dăștuar. Ăștia dăștuar de de ce nivele, ăștia dăștuar la nivel administrativ, ăștia dăștuar la nivelul de persoane cetățare în mod egal, ăștia dăștuar në çdo hall të veten deri më sot. Ne sot u vëm disa vite që jemi larg larg hyrjes në fuqi të reformës administrative, dhe akoma kemi në fuqi një ligj i cili nuk lejon bashkitë të bëjnë një politikë vetë. Është folur shumë për decentralizimin, është folur shumë për fuqinë që do të ketë bashkitë, por nuk i është dhënë as mundësia që të trajtojnë qytetarët e vetë në të njëjtën mënyrë. Siç e thamë edhe herën tjetër, argumentat që kemi dhënë janë kokëfor. Në dy fshatra që janë nënqitur me njëri tjetrin, që kanë të njëjtat karakteristika, vetëm për faktin se në vitin 90 njëri ka qenë kooperativ bujqësore dhe tjetri ka qenë normali bujqësore, sot paguajnë dy fishin e taksave ata që kanë qenë normali bujqësore. Kjo është e papranueshme, është jashtë logjikës dhe tregon edhe një herë me forcë atë që ne kemi thënë në kohë, që kjo reformë është tërësisht e dështuar nga fillimi në fund. Për këtë arsye ne këtë paketë do ta abstenojmë, nuk do ta votojmë kundër, por do ta abstenojmë për Partinë Demokratike, pasi një pjesë e vendimeve që janë marrë në të janë reflektuar propozimet tona për uljen e taksave, të cilat i kemi bërë qysh vitin e kaluar, por pikërisht për të treguar në shenjë revolte dhe në shenjë kujdese për qeverinë, që nuk mund t'i lërë ligjet rrugëve siç kalon këtë, por ta bëj punën ashtu siç duhet. Duhet që ky ligj të ishte shkuqizuar, të jepte bashkive fuqinë që të bënin punën e vet ashtu siç takon. Ne jemi këtu bashkia, kemi autonominë tonë. Dhe është një ligj i cili është aty për neglizhencë. Është aty i ka kaluar koha dhe nuk është renovuar. Nuk është se është një ligj i cili rregullon ndonjë gjë. Çka kishte për të rregulluar, ka rregulluar vitin e parë të reformës administrative. Sot nuk ka më asnjë fuqi, asnjë kompetencë dhe asnjë arsye që të ekzistojë. Për këtë arsye, ne si grup do ta votojmë, do ta abstenojmë këtë paketë fiskale. Faleminderit. Ne si grup Partisë Socialiste i Majorancës kemi këtë përfundimin tonë, tani kemi prapë para për buxhetin, që është një buxhet më i mirë, më të saktë, më të mirë, më të tonë, që është një buxhet për afërgjatë, me të afërgjatë, me se për këta ide që s'kërë dushin në të mjetë të tjetë, se ne esim për din të mjetë të po kasën për dushin sotë. E në të hapën të tim nga buxhet që rëzhojë të prej vjetë, të ishë nga më të mirë. Mi e dhe, e kishë një cërë kërkesë nga pjesa nga partia koalicionit, partia NSI-s, e ato nga të aport për kërkesa të atyre, dhe të dojshë të tjetën po të një të ka Kërgjene për të shërpime, e për në tojë për tesë për parë. Sigurishtë që ka nërgojnë një kërgjene më këtë, sektori kërgjësisë, sektori i mjetisitë, primbajtja e shkollave, kanalizime të ujasë të zezda, kanalit këlluse, që e tjerë, por objektivishtë ato janë mundësit, për arsye sepse të gjithë sektorët janë prekur nga parë. Në të kone rezervojmë të drejtën që në muaj mars në kone në shikimit të bugjetit të parakesim edhe 2-3 kërkesa nga ato që është nuk kanë mund të skuqen në bugjet me gjëllim që të plocojnë kërkesa të shqiptarë. Që që me të dhe të nëjë në dakor si grup që në një ratohet bugjetit që në një bugjetit në gjëllim që posi kërëm dhe të sësi bashkisë, në funksionin e vikundarisë, përësue sepse kameratimin e vitetit si kërë shumë gjëra në një të Și că ne-am întâlnit în linii de acord, tot pentru cei fiind în acțiunea de lucru de lucru. Adică, Să-și dă, i s-a dat la